Donald Vesha e ditën e sotme ka marrë një sinjal nga jashtë. Siç kemi parë edhe puntatën e fundit të emisionit Big Brother VIP, Donaldi ka pritur me padurim një sinjal nga jashtë dhe sigurisht ai sinjal ka ardhur ditën e sotme, por jo një sinjal siç Donaldi priste, por një sinjal i cili ati nuk i ka pëlqyer. Për të ndjekur të gjitha videot që ne publikojmë, ju lutem subscribe. Nëse vërtet i pëlqeni, like dhe mund të shprehni mendimin tuaj në koment. Pas një fans i çiftit Bora Donald ka ardhur ditën e sotme në ambientet e Top Channel dhe ka bërtitur me të madhe. Donald madje e ka sharë ofenduar duke i thonë në fund fjalin nuk e vepruar mirë me këtë gjë që ke bërë, duke lënë të nënkuptohet që ndarja e tij me Borën ka qenë një gabim shumë i madh që ai ka bërë. Gjithashtu, Donaldi nuk e priti mirë këtë situatë. Ka qenë Beatrixi ajo që u ngrit dhe e foli, e pyeti se cili është ky djalë i cili ka ardhur deri në ambientet e Big Brother VIP për të folur me Donaldin. Ai ka thënë jam një fans dhe kështu ka dashur t'i tregoj Donaldit se çfarë bëhet jashtë dhe se si e pret i gjithë publiku këtë reagim, këtë sjellje dhe këtë dashuri të papritur të tij ndaj Trixit, duke lënë të pasqeruar diçka jashtë me Bora Zemanin.